Ajo që na intereson të dim është çfarë masash po merren që të mos ketë përhapje të virusit, që të mos ketë punonjës të burgjeve të infektuar. Dhe si është bërë gjithë lëvizja e të dënuarve të cilët janë prekur tashmë me koronavirus. Juli, të përshëndes, sigurisht që unë vjoj të qëndroj pranë institucionit pra të sigurisë e lartë, si që është burgu i Drenovës, aty ku kemi patur dhe të infektuar i të parë 10 deri në këtë moment që po flasim dhe 2 humbje jetësh. Sigurisht unë qëndroj në kontakt vazhdimisht me burime brenda këtij institucioni. Ashtu sikurse e kemi thënë shpesh herë, është e pamundur të marrim informacione zyrtare, por burimet na tregojnë se të infektuarit, domethënë si bëhet transportimi i këtyre të infektuarve, pasi ka rezultuar pra i moshuar i cili tashmë ka hundruar jetë, ka rezultuar pozitiv, është transportuar drejt Tiranës, janë marrë të gjithë dhe të dënuarit e tjerë të cilët kanë qenë brenda në dhomë të moshuarit, por edhe dhoma ngjitur dhe janë transportuar drejt Tiranës me autoambulancë. Ndërkohë që masat që janë marrë thuhet se janë dezinfektuar ambientet brenda burgut, por ajo që ka mundur mundur të mësoj jo se jo të gjithë punonjësit e këti burgu janë nështruar tamponave. Në fakt, ajo që ka thue tjetër është se personat e tjerë të dënuar të cilët janë transportuar në Tiran, kanë qenë asimptomatik, as kush nga prejtyre nuk ka shfaqur shenja, apo qoftë edhe temperaturë, por janë dërguar pra në burgut në Tiranë, pra për të nënshtruar edhe kontroleve të tjera. Në fakt, Juli, unë kam patu kontakt të shpesh edhe me familjarët, të cilët të shkojnë pra brënda në ambjendit e burgut për të kryer takime me të afrim të tyre të cilët vuajnë dënimin brënda në burgun e Drenovës. Sigurisht, nuk janë takime të zakonshme ashtu si kur se bëhen vazhdimisht në burg, por mënyra e vetme që ata komunikojnë me të afërmit është nëpërmjet Skype-it. Nuk e di nëse mund ta shohim, unë pranë meje kam edhe një të moshuar i cili brenda në burg ka djalin e tij, dhe ta pyesim se si janë, se si procedohet për të futur brenda, se çfarë masa dhe si komunikojmë. Ka hyrë për çështjesh. Kam djalin dhe vi vazhdimisht si dëgjova që nga kjo sëmundje. Unë jam i kënaqur me personeli këtu që nuk në mbajnë shumë gjatë, në shpije në vendin e durës, këto lëvizjet që duhen këtu, në transportojnë. Çfarë kontrole që bëjnë kur futeni brenda? Ne kontrole në bëjnë këshu që të lëmë telefonë, pjesët që janë të ndaluar, atë i futim në kryqë këtu. Ju është matur temperatura? Na është matur. Na është matur. Edhe kam me ratë për djallën edhe vajta në Skype, të bisedova, ishte mirë. Pra ju keni biseduar me Skype? Me Skype. Edhe familjarët e tjerë të njëtën procedurë ndjekim për të fondë? Të njëjtë, të njëjtë. Sa persona jeni nga familjarët në dhoma ku kryeni komunikimin? Unë dy veta. Dy veta në kanë futër. Dhe bisedojmë edhe dalim. Qëpar ju ka thënë djali? Djali në ka thënë mirë, mirë se i thashun se i shpi edhe i lachet, muaj për muaj. Se nuk ka i lachet burgu? Në unë, të si unë ja kam shpen unë. Dhe të rojnë i tja qënë jo? Po, që kur ka hirë, ka 7 muaj, ja kam shpen unë dhe ja apin. E pysë që ti apin, mi apin. Djali tuaj, ka qenë afër me të infektuarit që janë transportuar drejt Tiranës? Nuk s'më tha gjë. Nuk më tha gjë. Të flasim më realin, kur do e... Ju vini? Vim nga po Gradeci. Pra keni ardhë shpesh vetëm për me rakun e djali? Po, vi. Lediona, ka qenë ndaluar? Pyetë të lutem, nëse djali ndihet i friksuar, përpiqen të mbajnë distancë, pra janë të burgosurit vetë aty të dënuarit, janë friksuar? Shoferi dhe unë... Me komunikimin që ju keni patur me djalin, a ndihet i friksuar në këtë situatë që ka ndodhur brenda burgut? Çfarë ju ka thënë? Nuk i kam folur aqë se është të mos e trondit. Sa më shumë kam qenë i rezervuar. Me sa keni kuptuar, si ishte gjendja e djalit? Mirë ishte. Sa veta janë ata në brenda në qeli? Nuk se pyeta. Nuk e pyeta. Kështu. Dhe nuk e di. Po, si që e pashë nga pamja jashtëme, mu pa qitë mirë. Dhe gëzojmë që të jenë mirë.
Se na tronditi kjo këto ditë. I thektuar. Mos dëgjoshim dhe mos na kapte kjo. Se do mos në burg të jetë vigilent. Ka që... Po, është e qartë, është e kuptueshme. Në fakt, gjithë prindrit, gjithë familjarët janë të shqetësuar, sidomos kur dëgjojnë lajmet për shifra të tilla, janë 10 apo jo, të paktën vazhdon mbetet shifra 10 e të dënuarve të burgut të Drenovës, të cilët janë të prekur me koronavirus. Janë 10 të dënuar, Juli, në fakt në pak minuta më parë kemi patur dhe një të moshuar tjetër, të cilën do ta ndjekim edhe në edicionet në një kronik më të zgjeruar, pasi historia e tij ishte tepër e dhimbshme. Do ta ndjekim, por përpara se ne të ndjekim këtë sinkron, që është gjithashtu një familjar, është gjyshi apo jo, në mos gabojmë, një të dënuari dhe e kemi gjithë qartë se sa shqetësohen familjarët dhe gjyshit në veçanti. Por doja edhe një pyetje të fundit, Lediona. Për ditën e sotme, si duket situata, aty qoftë edhe nga jashtë, sa i takon lëvizjeve, nuk e di një lloj distance që njerëzit duhet të mbajnë, si paraqitet, si e sheh ti me syrin tënd situatën? Juli, në fakt, nuk e di, nëse e shohim edhe në pamje, vijojnë të qëndrojnë familjar në derën e jashtme të burgut, të cilët presin të futen brenda në ambientet për të takuar familjarët e tyre. Shihet qartë që nuk respektohet as distancimi fizik, masa mbrojtëse si që janë dorezat apo maskat nuk janë, por vendosen në momentin që hynë brenda në ambientet, pasi është rregull strikt nga ky institucion. Në fakt, është një situatë e rënduar përsa i përket brenda, Juli, brenda ambienteve të burgut, ashtu si kur se na thonë edhe burimet, është një situatë e rënduar, të dënuar i tashmë ndodhen të revoltuar dhe në ankth përsa i përket situatës së krijuar edhe me të dënuarit e tjerë të cilët kanë rezultuar pozitiv, janë kryer shumë tampona, nuk kepet një numër eksakt se sa tampona janë kryer pranë këtyre të dënuarve, por ajo çka thuhet është se edhe ditën e sotme ne kemi patur dërgim të tamponave në Tiranë për të marrë përgjigje se si do të dalin këta të dënuar. E qartë, Lediona, të falenderoj. Faleminderit edhe për këtë raportim nga Burgu i Sigurisë së Lartë të Drenovës, 10 të dënuar kanë rezultuar pozitiv me koronavirus.